Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News. Unë jam Cassandra Pali, më së bashku me hapësirën informative Newsline për të gjitha zhvillimet kryesore. Ndalemi më njëherë në një informacion të minutave të fundit. Një shqiptar i kërkuar nga drejtësia italiane dhe i shpallur i vdekur në vitin 2003 nga gjykata e Durrësit arrestohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 54 vjeçari është deportuar në Shqipëri ku bashkë me veten të ringjallur sjell edhe hapjen e një hetimi për gjyqtarin që e ka shpallur të vdekur për t'i dhënë mundësinë që t'i shpëtonte vuajtjes së dënimit. Shqiptari ishte dënuar me 25 vite burg nga gjykata e Salernos në Itali për disa vepra të rënda penale. Një shqiptar me tre emra është deportuar nga Michigan i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për në Shqipëri, duke zbuluar një skandal të madh të sistemit tonë të drejtësisë. Bëhet fjalë për 54 vjeçarin Leonard Mnella, i njohur ndryshe si Leon Kolmnela apo Leonard Kolmnela, i kërkuar nga drejtësia në Itali që ka dënuar me 25 vite heqje lirie për bashkëpunim në organizatë kriminale, rëmbim personi, tentativë zhvatje, shkelje të ligjit për armët dhe trafik drogën në sasi të mëdha. Sipas hetimeve, ndërkohë që ishte në arrati, në një vendim të datës 16 qershor të vitit 2011, i gjyqtarit Ndue Gjura, i gjykatës së shkallës së parë në Durrës, e ka shpallur Leonard Nellën, të vdekur në vitin 2003 në Venezuelë. ABC News ka siguruar ekskluzivisht vendimin e gjykatës së Durrësit, që mban firmën e gjyqtarit të dorëhequr nga sistemi para se të kalonte në veting, Ndue Gjura. Në vitin 2020, trupe e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit vendosin ndërprerjen e procesit të vetingut për Ndue Gjurën, për shkak se ky i fundit kërkoi tërheqje nga sistemi në drejtësi me datë 8 janar të vitit 2020, para se ai të kalonte në sitën e vetingut. Në Shqipëri pritet të nisë edhe procedimi penal lidhur me vendimet e marra nga gjyqtari Ndue Gjura. Fakti që 54 vjeçari Leonard Nella ishte gjallë dhe vdekja e tij ka qenë inskenuar, është zbuluar nga Departamenti Policisë Kriminale në bashkëpunim të ngushtë me Shërbimin Diplomatik të Sigurisë pranë Ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Leonard Nella do të jetë subjekt hetimesh dhe në Shqipëri për ngjarje kriminale të ndodhura kohë më parë në vendin tonë, ku sipas policisë ka dyshime për përfshirjen e tij. Prangosen dy të rinj kosovar që dyshohen të jenë pjesë e një rjeti trafiku armësh nga Kosova drejt Shqipërisë. Ata u kapën në Tiranë pasi u mbajtën në vëzhgim nga Morina. Policia u gjeti dy 19 vjeçarëve, pistolet dhe municion, ndërsa kërkon informacione për ta nga policia e Kosovës. 19 vjeçar nga Kosova u arrestuan mëngjesin e të dielës nga efektivet e komisariatit nr. 3 në kryeqytet. ABC News mëson se dy të rinjt kishin arritur të kalojnë nga Kosova në doganën e Morinës një armë zjarri pistolet me qëllim shitjen e saj në Tiranë. Ata janë mbajtur në vëzhgim dhe janë kapur në rrugën Dritan Hoxha pas një tentative për t'i ikur policisë. Gjatë kontrollit në automjetin me të cilin lëviznin dy 19 vjeçarët nga Kosova, shërbimet e policisë gjetën të fshehur pistoletën me krohër e municione luftarake, si dhe një silenciator. Policia ka dyshime të forta se dy të arrestuarit, Riad Fazliu nga Vushtria dhe Arblend Aliu nga Mitrovica, janë pjesë e një grupi kriminal në Kosovë që po hetohet për trafik të armëve të zjarrit. Për këtë arsye, policia shqiptare ka kërkuar informacion nga autoritetet homologe në Kosovë lidhur me dy të rinjtë e prangosur. Blut po punojnë edhe për zbulimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë grup kriminal. Rreth një muaj më parë, policia e shtetit goditi një tjetër grup të strukturuar kriminal nga Kosova, të cilët trafikonin arme lëndë eksplozive drejt Shqipërisë. Në këtë aksion, u sekuestruan 203 kallëp tritol me peshë 46 kg, ndërsa në prangë ran 3 persona. Arrestohet një 44 vjeçar disa orë pas hyrjes në një reality show të një televizioni qendror në Tiranë. Ai ishte dënuar nga gjykata në vitin 2022 me 2 vite gjysmë burg për mashtrim pasi ka përvetësuar pa kryer pagesën 17 bileta udhëtimi në Gjermani. 44 vjeçari ka thënë pas prangosjes se ka qenë jashtë vendit dhe nuk ka patur dieni për vendimin gjyqësor ndaj tij. Forcat operacionale kanë arrestuar gjatë orëve të para të mëngjesit të së dielës 44 vjeçarin Liam Osmani, i cili ishte shpallur në kërkim. Ai u brangos pa kur pasi u bë pjesë e një programi reality show që po zhvillohet në një nga televizionet qendrore të Tiranës. Këtë person, më datën 23 shkurt 2022, gjykata e Tiranës e ka dënuar me 2 vite e 6 muaj burg për veprën penale të mashtrimit. 44 vjeçari, sipas hetimeve, rezulton se në vitin 2019, nëpërmjet mashtrimit,
Ka përvetësuar 17 bileta turistike për në Gjermani, për cilat nuk ka kryer pagesat për kace dhe është larguar nga vendi. Këto bileta rezulton se i kanë shkaktuar dëm ekonomik një agjencie turistike në vlerën rreth 6.000 euro. Pas dhënjes së këtij vendimi penal, Prokuroria e Tiranës më datën 9 maj të vitit 2022 kishte kërkuar nga policia e shtetit ekzekutimin e tij. Pavarësisht se për 2 vitesh ishte në kërkim, Liam Osmani nuk është mundur gjendet nga autoritetet dhe ndodhej jashtë kufive të Shqipërisë. ABC News ka mësuar se rreth 10 ditë më parë, 44-vjeçari Liam Osmani ka hyrë në Shqipëri nëpërmjet aeroportit të Rinasit, por aty nuk është arrestuar. Vetëm pasi është shfaqur në një reality show, Osmani është gjetur nga policia dhe më pas është arrestuar. Pasi u vendos në pranga, Liam Osmani ka deklaruar se nuk kishte asnjë dieni për dënimin që ishte vendosur, ndërsa ka pranuar se ndaj tij rreth 5 vite më parë ishte bërë një denoncim. Policia e Tiranës ka vënë pranga 3 persona të dyshuar si autor të 7 vjedhjeve në dyqane dhe banesa këtu në kryeqytet. Policia e Tiranës ka zbardhur 7 vjedhje në banesa dhe në biznese të ndodhura në kryeqytet në kohë të ndryshme. Në pranga për këto vjedhje kanë rënë Aleksandër Ndrelalaj, 53 vjeç, Erandoja Alo, 30 vjeç banues në Fushkruj dhe Klodian Dervishi, 40 vjeç banues në Tiranë. Ka qenë komisariati numër 2, të cilët kanë hapur kamerat e sigurisë pas denoncimeve të marra, duke zbuluar edhe identitetin autorve. Sipas policisë, 30-vjeçari Rando Alo dyshohet se ka vjedhur një shumë parash me datë 1 mars në një biznes në sheshin Kaltopia, ndërsa dy të arrestuarit e tjerë dyshohet se kanë vjedhur shumë parash në 6 banesa në kohë dhe vende të ndryshme. ABC News ka siguruar edhe pamjet e momentit ku 30-vjeçari futet në një kiosk dhe vjedh rreth 10.000 lekë. Për sa përket dy autorëve të tjerë të arrestuar sipas policisë, ata vëzhgonin kryesisht banesat private dhe në momente që nuk ishin njerëz në to, hynin dhe merrin paratë dhe sendet e tjera me vlerë. Të shtunën, 3 muaj pas ngjarjes, krimet e rënda në polici zbardhën edhe tentativën e grabitjes në fshatin Prush, përkatësisht në pranga Ran, Klodian Çypi dhe Klotilt Bardhi, 37 dhe 32 vjeç. Në kërkim u shpall një tjetër person i dyshuar si i përfshirë. Të arrestuarit dyshohet se janë edhe autorët e grabitjes në një argjendari në qytetin e Kamzës. Policia e Durrësit ka zbardhur ngjarjen e ndodhur në datën 26 shkurt, ku një sasi eksplozivi u hodh në banesën e Ilir Koçiljas 2 javë pasi 35-vjeçari kishte vrarë me thik fëmijën e tij Halil Koka pas një sherri për parkimin. Sipas policisë, autori që ka vendosur lëndën plasëse është Florin Llana, i cili shihet në video me një kapele dhe qese në dorë, ku dyshohet se në të mbante lëndën plasëse. Pas vendosjes së tritolit, dyshohet se autori është larguar me një automjet të marrë me qira drejt të lagjes nr. 6, Florin Llana tashmë shpalur në kërkim, ndërsa policia thot se po punon për kapjen e ti. Qeveria dhe kisha katolike do të përfshihen në partneritet publik-privat për të zgjeruar kapacitetet e shkollës profesionale në Rrëshen. Kryeministri Edi Rama ka vizituar këtë shkollë, ku mësojnë 400 zënës për të përgatitur për zanatet të ndryshme. Rreth 400 të rinj nga veriu i vendit studiojnë në degë të ndryshme në shkollën profesionale të Rrëshenit. Hoteleri turizëm, elektroteknik, informatik, shërbime mjetësh e transporti, instalue sisteme shidrosanitare. Shën Jozefi punëtor është hapur fal angazhimit të kishës katolike. Këta që vinë nga vendet e tjera kanë konvikt. Kemi konvikt, por kemi edhe transportin, nga Lezhë, nga Kurdini, vinë edhe me transport përditshëm. Nevojat për të mësuar këtu janë më shumë se kaq. Për të zgjeruar kapacitetet e shkollës dhe për të krijuar kushte optimale për nxënësit, qeveria dhe kisha katolike do të përfshihen në partneritet publik-privat. Mendoni që potenciali i zgjerimit ekziston? Potenciali i zgjerimit ekziston. Keni kërkesa që si përballoni dot? Shpesh janë shumë kurse, për shembull, mbyllen më një herë. Mbyllen edhe në marrë. Dhe detyrohen me refuzu të tjerë. Detyrohen me refuzu të tjerë. Shkolla do të certifikoj dhe zanatçin pa diplomë. Një që ka punu hidraulik 15 vjet, por nuk ka një certifikat. Një atëherë vjen këtu, bën ato hapat që duhen bërë dhe ne i japim certifikatën. Interesi është zgjuar pasi pjesa më e madhe e nxënësve të kësaj shkolle punësohen ende pa mbyllur studimet. 20% e tyre gjen punë në vitin e 4, tash në vitin e fundit shkollës. Fillimisht kjo shkollë ka funksionuar si qendër reformimit profesional prej 8 vitesh, ku janë certifikuar rreth 900 kursantë.
aktualisht nxënës të shkollës janë djem dhe vajza nga Kurbini, Lezhë, Fushkruja, Mati, Kuksi, Bulqiza dhe Dibra. Në Kukës është drejt fundit vendosja në vend e urës metalike pjesë rrugës së kombit që do të lidh dy brigjet e drinit. E rënd 5.000 ton, e lart 56 metra dhe e gjatë 270 metra ura me hark u montua në breg dhe po zhvendoset përmes një teknike delikate të rëshqitjes në ujë, procesi cili po vijon për disa ditësh. Kryeministri Edi Rama ka publikuar pamjet nga momentet e fundit të punës së gjatë për ndërtimin e urës së re të Kukësit. Jo vetëm jep zgjidhje një nyje të vjetër që lidh të dy anët e liçenit në rrugën kombëtare, por po sjell edhe një shenjë të bukur, kuptim plot nga dimensioni inxhinierik dhe estetik për të gjithë udhëtar. Peshkatarët e Sarandës që thonë se kanë rrjetat mbushura plot pasi produktet e detit kanë qenë të bollshme. Megjithatë, çmimet e peshkut janë rritur pasi ata thonë se kanë shumë shpenzime. Peshkatarët presin verën dhe shtimin e turizmit ku restorantet nisin ndjeshëm kërkesën për peshk dhe për produkte të tjera deti. Ky dimër ka qenë i mbar për peshkatarët në Sarand. I kanë nxjerr më shpesh anijet në det dhe produkti që kanë marrë ka qenë i bollshëm dhe i larmishëm. Në shumë të tori denë në ndorë ka sardele, kalamar, gjera specifike që janë të ralla. Pasaj fillon dhjetë tori që fillon me rluci, pjesa si me rluci, peshk, blu që i thonë e stabrit, kolloj, gjera tila. Por, bavarësisht sasis në treg, qytetarët i kam blerë më shtrejnë prodhimet e detit këtë sezon. Shkak për rritjen e çmimit si pas peshkatarve, jam bërë shpenzimet e shtuarat të tyre. Peshku ka qënë me 7.000 lek dhe ka vajtu në 9.000 lek. Që shpenzimet janë më të mëdha nga çdo lloj produkti tjetër, se është nafta, puntorët, njëra tjetër. Mundimi më i madh. Industria e peshkimit syti ka nga turizmi. Shumë prej restoranteve në Sarand për produktet e detit që ju duhen në verë, ka nisur të mendojnë që tani. Për viti që kaloi ishte një super sezon. Na i vite që kemi në treg. Ai vide sa e manajojnë për biznesin e turizmit dhe biznesin e peshkimit, thomi se do jetë më mirë në çdo lloj gjeje. Peshkatarët e Sarandës shpresojnë që siç mbyllën dimrin, të nisin dhe verën. Ata thonë se ujërat e ngrohtë shpesh nuk favorizojnë bollëk në rrjetat e tyre. Po ndiqni Newsline, diskriminimi mbetet një fenomen shqetësues pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme kundër tij. Në shoqërinë e sotme njerëz të caktuar zhvlerësohen nga të tjerë për shkak të gjinisë, ngjyrës, besimit fetar, përkatësisë etnike apo orientimit seksual. Një pjesë e tyre e fitojnë këtë duel, por të tjerë nuk ja dalin. Psikolog dhe sociolog thonë se pasojat në personalitetin e këtyre individëve mund të jenë të rënda. Ndonë se ka ndryshuar disi vitet e fundit, diskriminimi vijon të mbetet shqetësim në shoqërinë shqiptare. Format e diskriminimin janë nga më të ndryshme, duke filluar nga gjinia, etnia, vendbanimi, statusi social apo orientimi seksual. Rogers Lufta është 28 vjeç, jeton në Tiranë dhe është pjesëtar i komunitetit të Rom. Rogers i shkolluar dhe integruar në shoqëri, duke ka përcyer shumë bariera. Për të ardhur deri këtu, thotë se ka kaluar një sër sfidash dhe nuk janë të rralla rastet kur është përballur me diskriminimin. Fëmijëria deri në këtë moshë, mund të them që ka qenë me sfidat e saj, sigurisht, edhe diskriminimi ka qenë një pjesë e jetës, duke filluar që nga gjuha ose komunikimi që kanë njerëzit me ty, që në klasë të parë ose në fillore ose në gjimnaz, edhe më tutje drejt punësimit, që ka qenë një sfidë më vete. Rogers i tregon se është ndjerë diskriminuar në forma të ndryshme. Disa nga etiketimet mund të përmend për shembull që përdoren, edhe janë përdorur ndaj meje, janë fjala për shembull që ky personi që i përket atij grupit. Ose ndonjëherë që të thonë që për të dukur më mirë, thonë që ti nuk je si ata. Kjo është akoma më ndasi shumë më e keqe sepse unë i përkas minoritetit rom dhe unë e them me krenari që jam rom. Ndryshe nga shumë të rinë të komunitetit të tij, 28 vjeçari ka së një punë, por siç thot ai, shumë të rinë të tjerë të këtij komuniteti e kanë të vështirë të gjejnë punë. Disa herë për shkak të mungesës arsimimit, por herë të tjera edhe për shkak të diskriminimit, për shkak të ngjyrës. Diskriminimi fshehtë është pak më vështirë. Kur ti shkon të aplikosh për një punë, ata nuk të thonë që ne nuk mund të pranojmë ty sepse i përket një pakicë kombëtare. Por thonë që ne do të marrim telefon, por telefonata nuk vjen kurrë.
Sociologët thonë se diskriminimi është i pranishëm çdo ditë në shoqërinë shqiptare. Në jo pak raste, kjo sjellje ndaj një grupi të caktuar apo individi ka shkaktuar edhe pasoja fatale. Diskriminim ndodhe edhe se si ti vishesh në përditshmërinë tënde, në një formë ndryshe diskriminohesh, se ti çfarë han, çfarë telefoni ke, me çfarë makine ke ardhur në shkollë ose çfarë familje mund kesh në gjendjen ekonomike. Diskriminimi shpesh prek edhe personat me aftësi të kufizuara. Po shohim shumë që një target grupi caktuar që ka nevojë për suportin dhe mbështetjen tonë në forma të ndryshme diskriminohen, qoftë nga komuniteti apo dhe nga shoqëria, po edhe nga familja, si kemi rasti që janë braktisur nga prindërit për efekt sepse kanë pas probleme të rënda të shëndetit mendor. Gruaja vijon të diskriminohet në Shqipëri për shkak të gjinisë, pra e të qenurit femër. Në zonat e thella dhe ato rurale, ky fenomen është thuajse kudo gjendur dhe arrin deri në dhunë grave në familje. Nga ana tjetër, sociologët thonë se diskriminimi me bazë krahinore, që ka qenë shumë i dukshëm në Shqipëri vite më parë, ka ndryshuar pasi shoqëria jonë është tashmë më e hapur dhe lëvizjet demografike në tre dekadat e fundit e kanë bërë popullsinë heterogjene në shumicën e zonave urbane. Partia Socialiste vion antarësimet e reja në kërkim të mandatit të katërt qeverisës. Drejtuesi politik i Tiranës, Erjon Velia, thotë se është qesharake të thuash të zotëve që të ulin ritmin që të fitojnë ca të tjerë, të cilët i vënë zjarrin edhe oborrit të tyre. Kryebashkiaku e cilësoi Edi Ramën si një kryeministër që i ka ngritur kokën lart Shqipërisë. Po shtëpia ka gzim. Partia Socialiste bëhet që antarët e rinë të saj të jenë zëvëndës të punëve të qeverisë në komunitet. Erjon Veliaj, në sa banorëve të njësisë nr. 4, se në parti nuk është e rëndësishme vetëm të jesh, por edhe të veposh cilësisht. Ne që duam të shohim mirë e mirë, do duhet bëmi ne analistë, po t'i shpjegojmë ne këto lloj vendimesh. Pse qeveria bën këtë amnisti, pse qeveria fal ato gjoba, pse qeveria ndihmon shtresat nevojë. Nuk po them që secili siç bëj që moti duhet shkojnë shkollë partie, po të paktën ne duhet i dim vlerat tona. Dhe pse i marrim këto vendime dhe se si bindjet tona diktojnë vendimet e qeverisë. Pra, nga infermiere në koleksioniste të antikave, kjo është Mirvana Shutina, një grua që prej 2 vitesh ka gjetur vete në botën objekteve të vjetra shekullore. Me të bizedoi kolegja Emma Shazivari. Mirvana Shutina është me profesion infermiere. Për shumë kohë, ajo ka punuar në spitalin infektiv. Por, 2 vitet e fundit, ajo koleksionon dhe shet objekte antike. Kam punu në fakt, edhe në Covid, kam punu shumë vite në ke infektivi në spital, pastaj erdi periuda kjo e faze Covidit, unë kam qenë vit parë, punova 2 muaj, por e kam bosh shumë, sepse edhe profesionin tim që kisha si infermiere, unë e kam fillu, dhe më thonë, edhe që shkollën e fillova shumë e dashuri, edhe e kam bo punën, dhe më thonë, me zi prisja që të shkoja në spital, të i shërbeje pacientve. Pastaj me zi prisja që të visha, po kjo, i lodhje kur, madje, madje, në atë periud kam arrit, kam bo dhe 3 punë, sepse darkave kisha ca miqtë e mi që ishin me Covid dhe kam shku i kam dhënë shërbim atyre. Disa prej tyre i përkasin edhe viteve 1800. Kemi këtë fizharmonikën është vitit 830-840 kjo këtu, pasaj këto pikturat janë të vitit 900 e ca, diçka e tillë, këto durët të 900-s. Kjo e drunit, 900 ca. Në dyqanin e saj modest, ka edhe verërat të cilat datojnë që prej vitit 1922. Ajo thot se interesi i shqiptarëve për objektet antike e ka habitur. Në tjere verë, ma e vjetë ka qenë e vitit 1922. Edhe 50, 60, 70 e këte i pasum është. Ka interes nga njerëzit për këto? Po, ka pas shumë, të shi nuk është se ka marrë më furnizim me vera këshu, por jam fokusu më shumë për këto druni e të gjurët e vjetra. Ja din vlerën shqiptarët objekteve antike? Ja din, shumica ja din. Po, pjesa ndërmuse që unë kam klientelën, më thonë ja din, sepse këtu më shumë futën ato që i din vlerën. Se nuk është se kalon një që se njef, edhe t'ja falësh nuk ta di për nderë. Veglat e vjetra muzikore janë ato që shiten të parat. Ka që i kam vazhdimisht të veglave muzikore, për shumë, kitarat, fizharmonikën, më thonë që nuk e le do të dyqanin pa këto, sepse kam klientin direkt,
Sa të bëj shitjen, sikur 2 ditë të ri pa furnizim, e kam kërkesën, dhe më thonë edhe kanë interes shumë. Por, cili ka qenë objekti më i shtrenjtë që ka shitur ndë njëherë? Gjëja më shtrenjtë, kam pas një globë. Që sa shkon? Bukur. 800. Do me thënë, kura, personi që e ka marë, ju dukë si ju dukë qmimi? Jo, a i bilës la ka parë shpet, sepse është i mirëta dhe mos ma shitë. Mirvana ka 2 vite që është shkëputur nga puna si infermiere, por do të rikthehej sa po t'i vinte mundësia. Me gjitha të, zemra e saj, tashmë mban brenda 2 dashuri. Infermieri nuk e lej kur. E kam në shpirt, e kam pas dhe vazhdoj ta kem, edhe më vjen keq që kam 2 vite. Dhe më përboj 2 vite pa punë që si jam afër pacientit. Por do t'i bëj bashkë të dyja gjithmonë. Kështu kam qefin tim, nuk e ditësh. Puna me dyllin është pasioni më i ri një çifti bashortësh që kanë vendosur ta kthejnë atë në art. Gruaja farmaciste dhe burri ekonomist në punishten e vogël çdo pasdite ushtrojnë talentin duke prodhuar me dorë sapun dhe qirin. Ndërsa e kanë provuar gjatë emigracionin për të gjithë të rinjt kanë një mesazh të ndjekin ëndrat e tyre në Shqipëri. Ndodhemi në punishten e Albës dhe Tomit në Tiranë. Ata bëjnë punën më të veçantë ndoshta në kryeqytet, gjithçka e bazuar në punimet me duart e tyre. Për të njohur më shumë e historinë e tyre, do të jetë Alba dhe Tomi që do na rrëfejnë më shumë. Kur ka nisur puna juaj? Atëherë, ne kemi filluar në 2020-ën, gjatë kohës pandemisë. Filluam fillimisht në ambientet e shtëpisë. Kur bota u izolua si asnjëherë më parë, dy bashkëshortët, Alba dhe Tomi, brenda mureve të shtëpisë të tyre, nisën të prodhonin fillimisht sapun në mënyrë artizanale dhe më pas qirinj. Punuam me pjesën e formulimit të sapunëve, kemi bërë disa lloje sapunësh. Më pas filluam pas disa muajsh prodhimit të sapunit, kemi filluar edhe prodhimin e qirinjve. Duke e parë që gjithë ky dyll blete po hidhesh, i thash një ditë, "Moj Alba, sigurt ta bënim qirinj e këtë se si që bënde dikur, do me thënë, në shpite vjetra që përdonin dyllin e bletës për qiri." 36 vjeçari me profesion financiar nuk e kishte imaginuar se një ditë do të prodhonte qirinj me dyll. Qirinjt e mi janë relaksi pas shifrave, do me thënë është një gjë shumë relaksuse, nga që mua më pëlqen shumë të punoj me livandon, edhe livando ka të jep atë relaksin e vetë. Për 35 vjeçaren, kjo punë është më pranë profesionit të saj si farmaciste. Madje ajo edhe ka ndjekur specializime dhe prodhon vetë në mënyrë artizanale produkte për kujdesin e lëkurës. Për një farmaciste nuk ka ndonjë diferencë shumë të madhe, okay, janë produkte që i prodhoj vetë, nuk janë produkte të cilat i tregtoj si në farmaci, por që lidhet ngushtë me profesionin tim. Ta përzihem sa më mirë është e mundur, që të mund ta hedhim pa bërë në një dëm, përdorim erën, po. Në këto mënyrë merë dhe format e dura që po, jua të jo? Të që jo mund përdorim lloj-lloj formash, ne kemi zgjedhur për lehtësi, do me thënë, këto format që janë kavanoza. Një qëri do të pak të në 2 ditë jetë gati, dërsa sekreti që ndronë tek ndezja e ti. Kjo do minimalisht do 3-4 orë, derisa të ngri e gjitha, pastaj para se të ndizet do 48 orë që të bëhet lidhja e vajrave esencial me dyllin e sojës. Në vështirësi për të gjetur enët ku vendosen qirinjt për t'u dhënë formën, nisën të prodhojnë edhe këto të fundit në mënyrë artizanale. Kjo është një gotë që ne kemi bërë. Ena është një material që quhet Jasmonite. Është paka shumë si qimento. Alba dhe Tomi janë dy të rinj të arrirë në profesionet e tyre përkatëse, ndërsa vendosën të ndjekin pasionin, duke besuar se me punë dhe vullnet arrihet gjithçka. Pa tjetër që edhe në Shqipëri mund të bësh edhe gjëra shumë të bukura dhe mund të ndjekësh dhe pasionet të tua. I kthyer në Shqipëri në moshën 28 vjeçare, pas çrek shekullit në emigrim, Tomi ka një mesazh për bashkëpunëtarët e tij. Nguri rënd vend në vet.
Ka qenë gjithçka përgatitur për Newsline, të tjerë zhvillime mund t'i gjeni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Bashkëndajmë këtu, faleminderit për vëmendjen.